UEFA ka vendosur që të gjobis Federatën Shqiptare të Futbollit me 37.375 euro për shkak të incidenteve të ndodhura gjatë ndeshjes së parë në grup ndaj Italisë. Problematikat e shkaktuara nga disa tifozë shqiptarë të cilët ndezën flakëdën gjatë ndeshjes hodhën sende në fund transmetuan mesazhe të papërshtatshme si edhe për ndërprerjen e ndeshjes nga një tifoz gjatë pjesës së dytë. Nuk janë kaluar lehtë nga qeveria e futbollit evropian që menjëherë ka marrë masat e saj. Federata Shqiptare e Futbollit i bën apel tifozëve të mbështesin kombëtarin dhe të qëndrojnë sa më larg këtyre incidenteve, duke treguar qytetari në ndeshjet në vazhdim.